Banca Centrale Europeane ka ulur normën e interesit nga 0.25 në 0.15% me qëllim që të stimulojë rritjen ekonomike dhe të shmangë zhvlerësimin e monedhës euro. Ulja e normës së interesit ka bërë që të gjithë qytetarët të cilët kanë depozita në bankat europiane të kenë më pak fitime. Madje norma e interesit të një depozite ka shënuar vlera negative. Siç raportohet nga mediat, interesat e një shumë të mbyllur në një bankë janë mesatarisht 0.1%, çka do të thotë që ai që depoziton para tashmë del me humbje. Kjo politikë monetare e Bankës Qendrore Europiane ndërmerret për të stimuluar kreditdhënien e bankave, e cila do të sillë më shumë investime për biznesin dhe rritje ekonomike për eurozonën. Banka Qendrore Europiane është e para nga 4 banka të mëdha ku përfshihen rezerva federale, Banka e Japonisë dhe ajo e Britanisë që e ndërmerr një politikë të tillë monetare lehtësuese, por mbetet për të parë efekti i saj.